Mirë se erdhët sërish në Trokit, jemi në hapësirën e Tokut, aty ku ju premtuam se do të flisnim për llojet e melanomave dhe për nishanet në tërësi. Jemi me dy femra shumë të bukura në studiot me tën. Jemi Blerta Gjoni, dermatologe, dhe Jonida Tusha, instruktore dhe modele njëkohësisht. Faleminderit shumë që keni ardhur të dyja sot. Faleminderit edhe ju. Faleminderit. Doktoresha, faleminderit që ke lënë pak hapësirën tënde të punës për të ardhur në emisionin tonë dhe për të shërbyer publikut tonë, që është e rëndësishme marrëdhënia edhe me publikun, dhe flasim për kancerin e lëkurës. Unë mendoj që edhe e njohim edhe se njohim. Ka një njohje të përgjithshme, është rritur sensibilizimi i njerëzve për lëkurën e tyre? Vetë nga emërtimi kancer, rritë me njëherë sensibilizimin e popullatës, aq më tepër të pacientëve që në një farë mënyrë kanë pasur një pjesëtar tyre të familjes, ose kanë një lloj informacioni më shumë para se të vinë tek mjeku, për sa i përket rrezikut që mund të ketë një kancer, siç është kanceri i melanomës, që është kanceri më agresiv i lëkurës. Duke qenë se mund ta theksojmë për popullatën e thjeshtë, ta kuptojë që kanceri nuk është thjesht krijues në një nishan që ndryshon me kalimin e kohës, por mund të dalë edhe si element i vetëm. Pra, mund mos presim që nishani të ndryshojë, por mund të kemi edhe elemente të reja që me kalimin e kohës, me ndër faktorë të ndryshëm që mund t'i përmendim pak më vonë, mund ta kenë riskun e shfaqjes të kancerit më agresiv siç është melanoma. Gjatë praktikës tonë të përditshme ne asim jo vetëm me kancerin e melanomës, por kemi edhe kancerit e tjerë të lëkurës që 80% e rasteve ku kapen kohën e dur janë të shërueshme. E rëndësishme është të kuptohet si janë treguesit e këtij lloji kanceri, në çfarë forme shfaqet dhe cila kategori e ka predispozitë më shumë për ta shfaqur. Kemi disa. Te persona që realisht kanë nishane, më shumë se sa 20-30, është e këshillueshme dhe në një farë mënyrë edhe një lloj detyrimi paraqitjet tyre pranë një mjeku dermatolog për të kontrolluar me një check-up të përgjithshëm, me një ekzaminim më specifik me dermatoskopi digjitale, gjë që ne kemi në praktikën e përditshme gjatë gjithë kohës e përdorim, dhe i japim informacionin e dur të saktë për të kontrolluar nëse këto nishane me kalimin e kohës kanë një lloj risku apo jo. Por edhe te persona që nuk kanë të bëjnë me numër të tillë të rritur të nishaneve. Herë parë që dëgjoj 20 në 30, nëse kanë shumë duhet të drejtohemi. Duhet, sepse risku është më i madh, duke qenë se faktor risku konsiderohet edhe faktori i jashtëm, se kryesisht parsorën kemi lënë ekspozimin e diellit, dhe kryesisht ekspozimin e diellit në oraret më me risk. Pra oraret më me risk janë ato faktorë që ndryshojnë në mënyrë genetike ADN-n e qelizave melanocitare që kanë si funksion të tyre ngjyrimin e lëkurës. Duke qenë se këto qeliza janë të gumulluara më shumë në format e nevuseve, nishaneve, risku është pak më i lartë. Kështu që duhet ta theksojmë që personat që kanë nishane duhet bëjnë minimumi një kontroll, një check-up, një vizitë të mirëfillt te një mjek dermatolog. A është e përçueshme, le të themi, nga geni në gen, është e trashëgueshme melanoma? Le të themi njerëzit që kanë në familje apo i kanë prindrit apo gjyshit e vet duhet të jenë të shqetësuar? Në një farë mënyrë, një ndër faktorët që ne është predispozit për të shpërthyer një melanom, futet edhe faktori familjar, pra predispozita genetike. Dhe nuk ka arsye që edhe nga emërtimi i frikshëm që ka, të mos jemi neglizhent dhe ta vëmë përballë frikën dhe të përballemi me një mjek specialist për të parë her pas herë nëse ky risk është edhe te personat e tjerë familjar ose që trashëgojmë apo jo. Pra nuk kemi këtë. Ne kemi pranë një vajzë shumë simpatike, instruktore modele, e cila na ka ardhur pak çokoladë. Ne se kemi surende verën, po tani në Tiranë bësh çokoladë edhe në mes të dimrit. Nuk e di sa kujdesesh ti, Jonida, për ngjyrën. A je meraklie thënë më popullore për dëmet që mund të shkaktojnë trajtimet e shtuara të ngjyrës? Si fillim përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Si fillim kënaqësi që je me ne. Ishte kënaqësi. Unë në fakt e kam vetë pigmentin prej çokoladë, jam me fat, kam lindur me fat në tan, por që gjithsesi një krem solar mendoj se duhet, edhe në qoftë se e kemi ngjyrën të lindur apo në qoftë se nuk e kemi. Mendoj se kremi solar duhet edhe tek të bardhët, edhe tek neve që jemi zeshkan. Unë në fakt e nis me disa periudën e nxjerrjes. Asnjëherë nuk shkoj një javë rresht në plazh që të marr 3 orë apo 4 orë, por e nis
një fundjavë, pastaj fundjavën tjetër, me periudha kohore që edhe trupi ta përballojë dhe ta marrë në mënyrë të shëndetshme. Sepse nxirja nuk është vetëm një bukurie jashtme, duhet edhe bukuria e brendshme, siç është shëndeti. Dhe ajo është parësore, pastaj është bukuria fizike, mendoj unë. Pra ti drejtohesh diellit natyral, në mënyrë simbolike, por me kujdesje ditore. Jo, jam kategorisht kundra solarit, sepse është diellit natyral, diellit ekzistus, nuk isha të solari. Po, gjithsesi unë e përmenda solarin, sepse shoh që shumica e kanë si një mundësi të lehtë për të marrë ngjyrë, se sa të shkojnë në plazhe dhe ta marrin bio, le të themi. Edhe jam kundra këtij, sidomos për vajzat e televizionit që preferojnë më shumë për faktin sepse ua kërkon puna, le të themi. Edhe më mirë një nxirje e vonshme apo me disa periudha, se sa një nxirje që pas 5 vitesh ose 10 vitesh, nuk e di se sa është, me thënë që i jep pasoja të vonë, siç kemi kancerin e lëkurës, që është një prej problemeve kryesore. Ama të femrat... Pra nuk është një mit, le të themi, kjo nishaneve për kancerit të lëkurës. Mua më pëlqen koncepti që si e trajton veten Jonida, do të thotë që është e kujdesshme, kategorizohet e persona që mirë informohen, duhet dini jashtëzakonisht mirë që edhe pse kanë fototipin e lëkurës që nuk ka riskun, mund të themi tek faktori i riskut hyn fototipet e lëkurës që janë më të zbejtë dhe me ngjyrën e flokëve të hapur dhe sy jeshil, ato kanë një predispozitë dhe incidencë më të lartë për shfaqur kancer të lëkurës, por edhe pse janë kanë një ngjyrë, një kolor të tillë në një farë mënyrë më me pak risk ajo ruhet jashtëzakonisht mirë. Pra e ka një koncept jashtëzakonisht të mirë dhe dalë në mënyrë graduale. Do të thotë që ti në këtë lloj nxirje, nëse e merr në mënyrë natyrale dhe pastaj të mbrojtur në oraret e riskut, me krema dhe solarët, krema solare, bëhet late, spray të formave të ndryshme, atëherë ky veshja pashu tërheqja në kohën e caktuar, jo vetëm për kategorinë e moshave të moshës së Jonidës, por edhe për moshat e pediatrike, të fëmijë, domethënë është një lloj sensibilizimi popullatës që menjëherë vin tek mjeku për të përcaktuar cili është produkti më i përshtatshëm për fototip dhe për grup moshe të lëkurës. Është jashtëzakonisht e rëndësishme. Ne bëjmë fushata sensibilizuese, informuese, treguese dhe jemi të drejtë për të thënë cili është lloji i tipit të lëkurës, nëse këto persona duan që të kenë edhe një ngjyrë, sepse ka dhe kategori të gocave të reja që e kanë një lloj tendence për të marrë një ngjyrë të menjëhershme duke praktikuar edhe solarët si makineri. Për ne janë cancer machine, do të thotë që risku është më i madh. Ka pasur raste konkrete pranë punës tuaj, doktoresha, ku nuk kanë ardhur vajza që solari në ambiente të mbyllura ka shkaktuar dëme të lëkurës? Një ndër pyetjet që ne i bëjmë, sepse nuk është e thënë të shfaqet menjëherë, nuk është një pritshmëri, nuk është një djegje, siç mund ta shikosh një djegje. Por pritshmërit janë, nëse e pyet në anamnezën e mirëfillt, që gjatë jetesës së saj në kohën që rinore ka bërë apo jo seance të tilla, risku do të thotë që mund të ketë qenë një ndër to, pa e vënë pikën mbi që po pikërisht ai ka qenë. Një ndër to ka qenë arsyeja e shfaqjes së melanomës ose të kancerit tjetër. Sepse melanoma nuk është vetëm risk për persona që bëjnë solarë, është edhe për persona që zakonisht kap të dy grup moshat, grup femërore dhe mashkullor, por risku më i madh i melanomës ndodh nga një rrezatim diellor jo i mbrojtur siç duhet dhe siç do ta kemi ne konceptin e. Meqense jemi tek rrezatimi diellor, flasim pak për elementin SPF, që duhet thënë që është një faktor që gjejmë tek kremrat, le të themi, Sun Protector Filter, është një mburoj, le të themi, që ne aplikojmë. Flasim pak për nivelet, sepse di që kemi 10, 30 dhe 50, kategorizohet në bazë të niveleve. Arsyeja flasim pak se sa i rëndësishëm është funksioni. Është i rëndësishëm. Ne gjatë gjithë vitit, duke qenë se jemi zona mesdhetare, rrezatimi diellor e ka pozitivitetin e vet dhe ne duam t'ia marrim pjesën pozitive. Ama në persona që kanë një predispozitë për ndryshime të problematikave të lëkurës, ato me risk që janë të kancerit, ne ndërhyjmë menjëherë duke i thënë që në janar predispozitën për të përdorur një krem mbrojtës 3 vjeç është i domosdoshëm. Pra nuk përdoret kremi vetëm gjatë verës, doktoresha. Jo, përdoret edhe gjatë. Është e nevojshme që pjesën dominante dërmuese të vitit ta përdorin kremin. Sepse kemi bëjmë edhe me konceptin e plakës lëkurës, jo vetëm thjesht plakje me rullosi ose me njolla, gjë që ato janë futen te problematika dermatoestetike,
Por plakët lëkurës në moshat mbi 60-70 quajmë edhe fazën prekanceroze, janë lezione, janë dëmtime të lëkurës që me kalimin e kohës kalojnë në forma kanceroze dhe ne jo themi cili është kremi i përshtatshëm po moshat 60-70 mbrojtës në pjesët faciale, në pjesën parzmore, në pjesën e duarve, pra ekspozeja më shumë, që mos të rritet risku që të kalojnë në formën e kancerit lëkurës, pastaj që kërkon trajtime medikamentoze dhe trajtime në ndërhyrje kirurgjikale. Por filtri 50 deri në 50 në përdispozita të tilla ne e kemi në persona që kanë smundje dhe kanë në përdispozitën e tyre një risk të tillë më të lartë, ne kalojmë filtrin mbrojtës edhe me 100. Pra, arrim të bëjmë një total blok, përsa i përket një rrezatimi diellor, qoftë edhe jo në rrezet me risk. Oraret që kanë risk gjithmonë tani dihet, po e përsërisim, por nuk na vjen asnjëherë keq, janë oraret 10-3. Patjetër. Ti e përmendë që je pak esmerkë nga natyra, ime moto pa ashtu është po esmere dhe gjithmonë është ky perceptim doktoresha, po e nis me ty që ne që jemi esmere, që jemi gjatë çokoladë, nuk kemi nevojë për krema, i lëmë njanë, ka ndodhur të thonë po pse përdor kremin se nuk të duhet. Ti kujdesesh për nivelin edhe për gjithë ato parametra që ta doktoresha? Është e vërtetë, sepse shumica kanë koncepte të gabuara në këtë anë. Mendojnë që se je esmere, s'ke nevojë për krem. Jo, biles unë jam pro mendimit që edhe kur je në hijen e pemës, marrim shembull, duhet të lyesh me krem. Sepse rrezet e diellit janë aq të forta sa të depërtojnë tek lëkura jote. Edhe në qoftë se je në çadër apo në qoftë se është koha e vrenjtë ose ka re, përsëri ne duhet të mbrohemi, të vendosim kremin solar sepse e thash edhe më përpara që rrezet e diellit janë aq të forta sa që depërtojnë edhe të edhe brenda në shtëpi thuhet që mund të përdornim kremin. Po, biles e rëndësishme është që kremi të merret para edhe pas pjesës së plazhit, kur hym det dhe kur dalim nga deti. Shumica mendojnë se në qoftë se lyhem tani s'kam nevojë për më vonë, ama kremi të mbron deri në 2 orë. Apo gjysmë 2, pastaj gjysmë 2, ose kur fshihesh me peshqira, apo kur ose lyhen dhe shkojnë pastaj lajm direkt se ka edhe krem që janë anti-ujë dhe të gjaj kjo humbur. Ose kur dalim prej detit, përsëri duhet vendosin krem mbrojtës, por që shumica i neglizhojnë këto dhe pastaj marrin pasojat më vonë dhe themi pse na ndodhi. Cili është shkaku. Gjatë bisedës kishim disa foto të disa nishaneve, doktoresha, ndonjëherë kur shohim forma të çuditshme për hapje të tyre, janë këto sinjale emergjente? Në faktën doja të pyesa konkretisht, ekziston një mit, të paktën në internet që thuhet që duhet të shqetësohemi nëse shohim që diametri një nishani arrin ta kalojë masën e gomës së një lapsi. 6 mm. Po. A është e vërtetë? Nuk është komplet. Një matës le themi. Jo, sepse kemi të bëjmë edhe me nishane të lindura, kongenital, që janë më të në gjatësinë e tyre kur ne i masim, por masat e tyre janë më të mëdha. Edhe këto nishane melanocitare, kongenital, kanë formën, janë shumë të errët, kanë edhe qime të jashtëzakonisht më shumë se ç'duhet në zona të tjera. Dhe i themi që total blok në këto raste duhet mbrohen. Pra, qoftë që në fëmijë duhet mësohen si qysh tek, duke që janë të lindura, mos kenë risk. Ama ky lloj nishani duhet kontrollohet her pas here. Do të thotë që në periferi mund të fillojnë të çrregullojë formën, simetria, kolorin, ngjyrën, border, kufirin, mund të ngrihet më shumë se ç'duhet. Pra janë disa kategorizime, janë A, B, C, D, që janë kriteret, macet për një nishan. Duke qenë se ne i themi të mirëfillta mënyrën se si duhet ta konceptojë që një nishan po ndryshon, për ta përthis popullata, ato menjëherë një person i tillë duhet vi tek një pacient që t'ja vendos një diagnozë. Hyn te kategoria e nishaneve që kanë risk apo jo. Nëse ka një ndër këto elemente, atëherë detyrimisht ne i themi rrugën e mëtejshme çfarë duhet ndjekin në rastet e dyshimeve të tilla. Nëse jo, her pas here ai mund një herë në vit, minimum një herë në vit, çdo person, siç bën një check-up të përgjithshëm të analizave të gjakut për të parë në përgjithësi si jemi me organet e brendshme funksionale, po ashtu duhet të bëjmë një herë në vit një kontroll. S'kemi nishane për fototipin e lëkurës, ose për të marrë edhe një opinionin më të mirëfillt, më të informuar të një dermatologu, për të marrë kremin mbrojtës solar, për kategorizimin e fototipit lëkurës, nëse ka apo jo sëmundje të tjera shoqëruese, nëse është një lëkurë intolerante, ne dimë cili është kremi i duhur, lëkura intolerante, nëse është lëkurë mix ose me akne, përsëri ne japim krema mbrojtës, pra ne
çdo lloj informacioni të tillë kalon nga një dermatolog. Dhe mjafton të vinë deri tek ne për të marrë trajtimet e duhura, më të mirë që lëkurat jetë e shëndetshme pa riskun si të melanomës, por edhe të kancerve tjerë që nuk e kanë aq risk sa që është melanoma. Nëse kërkojmë për melanomën, në fakt në Google dalin foto nga më të frikshmet. Horror ndonjëherë, po e kaluam të pjesën e horrorit. Mirë, nishani në lëkurë ndoshta edhe e shohim pak në hysty pak më, i marrim pak më me sportivitet, le të themi, ndoshta. Po melanoma që shfaqen pranë syve, apo në buzë, apo në vende të tjera pak më të cikletshme janë. Ka emrin melanom. Po, janë pak më të cikletshme për të kuruar, apo kanë pak më tepër vështirësi. Ndryshon mënyra se si trajtimi është i njëjtë, po mënyra e ndërhyrjes ndryshon, duke qenë se kemi të bëjmë pastaj me zona që kemi. Është më e frikshme them si ndërhyrja, duhet ta kenë më frikë. Kemi të bëjmë me kirurgji plastike. Okej. Rëndësishme është të përcaktohet në çfarë grade është melanoma dhe çfarë ekzaminime është mëtejshme kërkohet, siç është skaneri, rezonanca magnetike për të parë edhe sistemin limfatik dhe këto janë gjëra që një mjek dermatolog thjesht diagnostikon dhe orienton. Pra ka në dorë një dermatoskopi që është interpretimi në mënyrë digjitale rreth 100 fish e një nishani, mbasi ka bërë një specializim të tillë, pasi e rëndësishme është edhe çfarë do ta orientojë një anatomopatolog që do të bëjë biopsin elementit dhe në momente të tjera pastaj është onkologjia që përfshin mënyrën se si do bëjë kirurgjinë e tillë. Në metropol informacioni është më i gjerë, më i shpeshtë, ekrani bën efektin e vet, po në zonat rurale vetëm kur dëgjon kanceri ka një frikë të jashtëzakonshme dhe mbase i step për t'u ardhur te ju. Ne nuk duhet të trembemi nga finale, ka gjithmonë zgjidhje për trajton. Okej. Aleluja. Më mirë. Sa më të kujdesshëm, aq më mirë. Dhe sa më protektiv, duhet të rrim qetë. Duhet të rrim qetë. Vajza, kolegët e tua modele janë pro solarit, ka një diskutim për dëmet, ti e ndjen mes modeleve që kujdesen, kanë informacione, ndoshta e teprojnë pak. 90% janë të pa informuara, 10% janë të informuara dhe janë kundër. Plus pjesa dërmuese sot janë në dembele dhe përtojnë të shkojnë të marrin reze 1 javë ose 2 javë rresht. Kështu që preferojnë një telefonat, një seancë dhe... Bravo, dhe mbarojnë poshtë. Kështu që rruga e shkurtër është me shpejta, sipas tyre. Në këtë rast është me dëmshme. Pasi edhe nëse këto kategori, në konceptin e tyre, ne nuk arrim do të jemi dominant, përsa i përket që e rëndësishme shëndeti para bukurisë, minimumi të bëjnë një kontroll tek një mjek, që të përcaktojnë çfarë fototip lëkure kanë, këto nishane që i kanë të pranishme në risk e kanë apo jo riskun dhe pastaj në momentin që përballen me një mjek, kanë përshtypjen që arsyetojnë më mirë. Do thotë që nuk e marrin me dëshirë të jenë me risk sesa me mënyra të tjera të nxjerrjes, siç është nxjerrja natyrale, por edhe ato që merren me show ose që e kanë të natyrës. Për shkak të profesionit. Autobronzante që nuk kanë lidhje fare me nxjerrjen e rrezatimit diellor. Bravo. Pra ka lloje alternativa të tjera, nuk kemi pse riskojmë të përdorim trupin ton për hir të bukurisë, kur risku i shëndetësor pastaj rritet me kalimin e viteve. E kuptova. Gjyshet tona thon aman të keqen mos e prek nishanin. Jemi rritur me gjyshet që thon mos e prek, mos e luaj me gisht, po e hoqe të piu e zeza. Doktoresha Bisturia ka dhënë zgjidhje. Ka një gjë për ta konceptuar. Jo çdo element që del në lëkurë është nishan. Okej. Pasi ne ndërhyjm edhe për elemente që janë elemente verrukoz, molusjet, elemente papilomatoz që ne i bëjmë pa pas nevojë ta çojmë për diagnostikim dhe për biopsi. Pra, jo çdo element që del në lëkurë është i tillë. Kategorizimi për diagnozë vendosni me Nëse nishani pastaj ka elemente dyshuese, atëherë detyrimisht do e çojmë për orientim më të specifik me biopsi. Por nuk është ky më koncepti mos e prek. Mos e prek, nuk hiqet, po e hoqe gjërat për keqësohen më keq. Po, mitet duhet bien para shkencës. Kënaqësi e madhe që kishim në studio. Kënaqësia edhe ime. Faleminderit shumë që të doni. E bë dhe solare bisedën, se nuk flasim vetëm për solar në nxjerrjen e lëkurës, por solare edhe në komunikim, shumë pozitive. Faleminderit edhe ju. Mbar doktoresha, mbar edhe ju në profesionin tuaj. Mirë, ne tani do largohemi, jemi në sfidë unë dhe Hermali. Unë do shkoj në plazh, dhe Besionida, ngadalë pak e saktë. Shihemi tek sfida, kemi edhe pjesën e dytë të kuizit, mos e largoni.